Kujeni shok, mirë se erdhët në Gamecast TV, unë e Metsi, sot po luajm Battlefield 4. Jena për momentin stazën flood zone, është qyteti. Kisha pas qef, me na që kjo që të gra helikopterin. Me na që mba në eth. Au, au. Qana qëtu, qëtu lena bre, sa njeri e. Ma aty. A je bre budal bre. A je bre budal mre. Ljope gjall, ku na mbili. Po skodert, na këtë problem e regulojmë si qësh është mas miri. E dini ju shok. Qësh është mas miri. Shpejt hypen të tonët, në eltë më në burë. Po lypim ne për banesa është dikush. Jena veç me snipe që tu qena vrojtje, ha, e heken ato tonin. Që ku ora me ti po a shpirt. Ku jeni ju? Po gjuhen me snajpa. Ku jeni se po mvyni e? A u hyp dikush në banes? Paq. Qëtë banes? Paq. Ku na mbili zotnia bre e? Kuku. Shkoni lodh ka dasht mi shkel. Ku jeni e, jëmë t'u lyp. Vendi ma i keqin të këtë qytet me dalë me këtë snipe. Bazët i kina marrë krejt. Na kanë hongër. Ha! Një janë gjem. Oh, kurash. Kuku, edhe një ma kanë gjes, nuk i posh. Qëtona ke dika, hupi. Pisi. Qëraj. Ko ka edhe me C4-sha. Ah, ku i kaloj. Ja hongra synin. Ja hongra synin. Ball catch. Që kur të ngullit a joni aty nel. Ja, shtu në mirë. Ako në jarmi kështu na. Jena të lyp. Qes. E na erdhen mishterit shok. Erdhen pe bojmë 300 metra. Edhe erdhen mishterit. Mishterit se i kena prit. Mishterit se i kena prit. Ka dole. Ka dole. Ka dole. Tare për tiroti, veç ka dole, se në armi shterit. Veç ka dole. Kukja që e banesa më dhe. Një në armi shterit. Ah, ku i kaloj e. Ku i kaloj plumi. A dade. Ndalo. Hypen këta tono pet nelt. Pse vlo po ma prishni nen.
Ia. Hai, dale. Cui ca calu plume. Mani bre lemini. Mishterit, posh zote. Se po du me lujt me snajpa kështu. Preqyrim kështu më suar dikush. Ku jeni? Qym nelt? Asa miri janë ardhë bre. Vesh më së më thuaj se jetë ti që ty. Huhu. E hekem ja. As nuk e kom ditë që që ty e... Shkoj që aj për ufla shok. Jena. Me snipe. Halo. Sa veti kena vra. 4 vete dhe po... Aha! Mund më kon rizik të ashtu. Që po... Njo, sa po shdrypi me parashyt në doket. Më pelqen që shtu që e prej vendi. Qëre ku është njo? A pëshini? Më sa shumë këtu me 200... Me 100 metra më rëbur. Vesh ta logaritim një sistem. E 300 pik miro. E tashin aty i lyp. Qëre, qëre njeri. Ajo. A, helikopteri ko kanel. Mundën më kone dhe ata aty. Truni jasht, truni jasht. A. Fort ja kena në gjeqë atina. Ja kena qitë truni i hin. Jena të ljub. Nelt, jone disë nelt. Diseni nelt, po veç qitë një ftyrën. Ade, jom të rshit dika unë shtu. Ku jom kodra. Besho diqka nuk on regull. Tung, ej. Qa ashtu? Tjetri. Jemi kodra që të dorshi tash. Munden mu mu bo ton. Që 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 që. Ton kunder me munden mu bo. Iha. Skena shumë pluma shok që kjo s'po më pëllqen. Vesh t'i bombardojmë njera që shtu me qëtë. Ujon ata, para fërsisht që tu. Ku jeni? Ku jeni se jena dal me snipe? Dona mu qinok pak. Alo dona me bo vrasi, se s'po mgin bre shok, s'po mgin që tu. S'po mgin, kuptoni? Tëni, bolt, truna kena qitë sëtë. Ha, që. Veqit edhe pak ftyren, ej. Ma qajten që të, ma goshdun, ej, që. Iki, u kry staza. Shok, ma mërë mendja se u ka pëlqy video edhe... Mos haroni me bo share, mos haroni me bo like, mos haroni me bo subscribe, shijem video në arshëm, tung.